Ndonë se edhe një muaj bëj një vit kur krerët e ushtrisë qilirimtare po mbaje në paraburgim në hagë, as njëllit për e tyre nuk një është apërvuar kërkesa për liri me kusht, pavarësirë se të gjitha ta që mbrohen kishin kërkuar një gjithë të tilë. Një osit e drejtësisë thonë se arsuet për mbajtjen e mëtejme në paraburgim të ish krerëve të ushtrisë qilirimtare të Kosovës mund të zbejen e novëllë të uqëkës thonë se kjo gjykat funksionon si politikave caktuarat të bashkësis Kërere të ishu shtris lirimtare të Kosovës, gati tash e një vit po vazhdojnë të mbahë në paraburgim në hagë, gjak sajko e si cili për tyre ka bërë kërkes për lirim me kusht, por që as njerit nuk jeshtë aprovuar kërkesa nga gjukacit e specialës. E procedurës dhe e provave e gjukatës speciale në shumë pjesë për mendë rishikimin dhe rivlerësimin e mbaqës e të akuzuarve në paraburgim. E reguli, 57 i kësaj regullorje parashikon në rastët kur trupi gjykuës mund të urdhëroj lirimin e një të akuzuari në cilën do fast të procesit gjyqësor për këte atë miftara nga Instituti Kosovar për dritësi. Ka thënë se arsyet për vazhdimin e paraburgimin nga gjukata speciale nda i shkrerve të uqëkës do të jenë shumë të zbehta të masa e paraburgimit të takimit të, të qartë që rëthanat ndryshojnë dhe vëkon ko pas kohë. Nëse në këtë fazë ka qenë shumë e rëndësishme për prokurorin që këta të qëndrujnë e paraburgim, sepse ende thon, nuk është shpallosur të tërë dokumentacioni në akta dhe nëse këtë dokumentacion të të shpallosur se të themi në muajnë shtatorë edhe arsyet që t'ju vazhdohet paraburgimi dhe më thonë njën shumë, shumë, shumë të zbeta. Gjithmonë me kështë që persona të cilët janë para burgjenë të cilëve mund të ndryshohet kjo mas do të respektojnë kufizimet urdhrat e gjykatës. Faton Klinaku, sekretari Ovoleu që kësë ka deklaruar se shokot e ti po vazhdojnë të mbaha në paraburgim si pengi politikave të caktuarat të bashkësis në Ne e dim që do të humbin shokot të në vitet të tëra dhe në fund do të ljeron sepse nuk ka bazë dhe nuk ka fakte për të dënuar për krime e lufte, po është problemi që neve po në mbojnë kështë të gjithmonë pengë gjukat pas gjukat edhe po mbetim edhe si Kosovë peng i kësoj gjukat e peng i politikave caktuar atë bashkës nërgëmtare. Ndërku muaj më parë, dy shtete kishin ofruar garanci për lirim me kush për ish presidentin Hashim Thaci, por gjykata speciale kishte refuzuar këtë gjë.